Mirë se erdhët në Mashqip. Episodin e sotëm ja kemi kushtuar futbollit, kombëtarës shqiptare dhe përfaqësuesës së Dardanëve. Duke qenë se të dy ekipet arritën për herë të parë në histori në play-offin e një botërori. Edhe pse nuk u kualifikuan, për mua ata djem duhen vlerësuar. Shqipëria humbi në ndeshjen me Poloninë dhe për mendimin tim fati nuk ishte me ne, por edhe me ndeshjen miqësore me Ukrainën që do ta diskutojmë sot. Por edhe djemt e Kosovës na bën krenar me atë ndeshje të madhe ndaj Slovakisë dhe me Turqinë, që jo vetëm fati nuk donte, por edhe mungonte eksperjenca e Dardanëve tanë në kompeticione të mëdha. Po kush mund të flasë më mirë për këto tema se sa një ish kapiteni kombëtarës, i cili jetën e ka lidhë me futbollin që kur ka qenë fëmijë. Por edhe pse ka dalë në pension si futbollist, ai vazhdon të kontribuojë përsëri, por tashmë si trajner dhe drejtuesi i një akademie futbolli në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Miq, me mua është sot Ansi Agolli, i cili ka luajtur mbi 70 ndeshje me kombëtarën, ka luajtur në Champions League, UEFA e shumë kampionate të ndryshme. Ansi, mirë se erdhe në Mashqip dhe faleminderit që gjete kohën. Mirë se u gjeta, është kënaqësi e imja. Në fund të kësaj bisede do të lidhemi me kolegun tim gazetarin sportiv Salioniku, i cili prej vitesh tashmë edhe ai është zhvendosur në SBA. Faleminderit dhe uroj që të mos marr shumë kohë, se e di se këtu në Shtetet e Bashkuara koha është vlerën e saj. Pa diskutim. Unë po e nis direkt me ndeshjen mes Kosovës dhe Turqisë. U mërzite pse nuk fitoi Kosova besoj. Them drejtën, Kosova ka një skuadër mjaft mirë dhe ka bërë një edicion, sidomos ky për kualifikimet e kampionatit botëror, do të them pothuajse perfekt. Si nga organizimi, si nga mënyra e të luajturit, domethënë ka qenë, po ta shih edhe dje po luanin dy skuadra që një nga këto do luanin do përfaqësohet në Kupën e Botës dhe nuk besoj se kishte shumë diferenca. Edhe kjo është arritja më e madhe e kësaj skuadre që nga në këto pak vite, le të themi, që është pranuar në FIFA dhe në UEFA, të bëjë një skuadër aq kompetitive edhe të luajë një futboll barabartë kundër një skuadre turke edhe me miliona euro, le të themi, lojtar në buxhet. Sepse lojtarët turq ju dini që janë disa që janë, po themi, në nivelin e lartë, në nivelin Real Madrid apo le të themi $100 miliona, kështu që ajo është ajo që më vjen mirë, ajo është ajo nga çfarë pash nga ndeshja e djeshme është që Kosova është në nivel me lujt kampionatin botëror. Edhe kjo është ajo gjëja e bukur, domethënë, e kësaj skuadre. Përveç kësaj, organizimi i ndeshjeve plus pastaj ajo fair play, janë shumë komponentë, kuptoj, që të bëjnë të mendosh që kjo skuadër ose kjo përfaqësuese do ketë një tardhje të mirë, edhe përveç kësaj edhe një herë futbolli që luajtën, që kanë luajtur, se unë kam ndjek çdo ndeshje kam pa nga fillimi deri ndeshjen e djeshme, kanë luajtur futboll shumë të mirë, shumë të bukur. Mund luajnë futboll hapur, me koncept, me pa u trembur kundër sharëve të mëdhenj. Në fakt edhe pse janë të rinë në moshë, për mua ishte një arritje e madhe që Kosova mbriti deri në këtë finale. Por mendoj se duhet jemi krenar për atë që kanë arrit për kaq pak vite, siç po e thua edhe vet. Po si e pen ndeshjen, në fakt me rastin me Turqinë, çfarë gabimi po themi bëri Kosova që nuk fitoi? A ndoshta mungonte vetëm eksperjenca apo edhe fati pak ndeshje që mos ishte në krah të tyre? Shiko, unë e bona një rezume edhe thash që kjo është arritje e madhe për skuadrën e Kosovës. Tani kur vjen puna këtyre ndeshjeve, po janë gjëra shumë të vogla që bën diferencën. Detaje shumë të vogla, edhe siç ishin në disfavorin e Kosovës, mund të ishin në disfavorin e Turqisë ose në favorin e Kosovës. Po në fakt se ne kishim raste çdo sekond. I kishim ato rastet, i patëm ato, si thon, ato momentet që i gjetëm ato boshllëqet e skuadrës turke, le të themi, përfaqësuesja e Kosovës i gjeti ato
momentet e dopta të skuadrës turke, por nuk mundi të finalizojë dhe në këto ndeshje kështu ai skuadra që bën golin fiton ndeshjen. Ja, kjo është e vërtet në fakt, por është edhe paradoksale janë si pak. Suedia u mund 2 herë nga Kosova, edhe brenda edhe jashtë, dhe sot u kualifiku për në botror me këtë sistemin edhe fakti që Kosova, po themi, luajti, u mundua për gjitha për të arrit, por unë mendoj që ti e the pak që është një arritje shumë e madhe për Kosovën, për shkak se ku ka arrit për kaq pak vitesh në fakt, është vërtet kjo, po si e gjykon edhe kampionatin në Kosovë, sepse realisht jemi sinqert, ndonjëherë mendoj që kampionati në Kosovë është pak më i fortë se ai në Shqipëri, duke qenë ose duke pa e curin se siç po ndon. Çfarë mendon se ka një perspektivë Kosova, qoftë edhe në kompeticione prapë ndërkombëtare? Po që lidhet edhe me kampionatin e Kosovës është kjo që the për shembull Suedia para 3-4 muajsh Kosova fitoi në Suedin. Fitoi 2 herë, edhe në Suedi edhe në Kosovë. Mirë, por këto skuadra si Suedia, si Turqia, Polonia ose Çekia janë skuadra që janë gjithmonë aty, domethënë edhe në ditët më të dopta, më të vështira atyre, kanë, si thon, e kanë atë eksperiencën që dalin nga situatat. Edhe ja, dje Suedia për shembull, në temi ishte komplet skuadër ndryshe nga ajo që pam para 3-4 muajsh. Edhe në fundit ajo që është e rëndësishme është që është aty tani në kampionat botror. Që këto edhe në ditë vështira janë skuadra, domethënë janë vende që edhe në ditë krize shkojnë. Domethënë kanë aq shumë eksperiencë në këto lloj situatash, sepse kanë dhe lojtarë, mos harro, kanë lojtarë që luajnë. Ne për shembull, nëse na mungon një lojtar te Kosova, është një humbje e madhe, për shembull Ramani ose tjetër. Është një gjë e madhe, kurse Suedis nëse i mungon 1, 2, 3, 4, 5 mund t'i zëvendësojë se ka lojtarë që luajnë në nivel të mirë në kampionat, plus ka lojtarë që luajnë në nivelet të larta në kampionatet e huaja dhe më të mira. Kështu që ajo është diferenca. Pastaj për sa i përket kampionatit të Kosovës, edhe kampionati i Kosovës është një kampionat në rritje. Më pëlqen që çdo vit një skuadër nga Kosova përfaqësohet në kupat europiane, në Europa League ose në Conference League, sepse aty në fundit aty duket produkti se çfarë kampionati ke. Nuk është, për shembull, nuk është ajo skuadra kampione që tregon se çfarë produkti ke, se çfarë niveli është kampionati, por e skuadra që kualifikohet në këto evenimentet europiane, aty duket se çfarë niveli ka kampionati dhe duke përfaqësuar me Ballkanin, për shembull, me këto disa herë është përfaqësuar me Prishtinën. Jo, dhe Drita tashmë. Drita me një kohë shkurtër për fakt. Kjo tregon që futbolli është rrit, po jo vetëm futbolli, se futboll kemi pas gjithmonë, lojtarë kemi nxjerr, edhe në Kosovë është themi fabrik futbollistash, siç është dhe Shqipëria. Po në fakt është edhe interesante, është edhe një pjesë e madhe e përfaqësuesës Kosovës, thuaj se kanë dalë nga kampionati i Kosovës. Kanë dalë. Po nuk është vetëm kjo, se futbollista ne gjithmonë kemi pas, puna është tani po shkojmë edhe si klub, si kombëtare, domethënë kjo është ajo diferenca. Organizimi, ka të bëjë shumë dhe organizimi i klubeve. Se nëse ke organizim të keq, edhe futbollistat më të mirë nuk i bën dot bashkë të nxjerrë rezultatin, por kur është organizimi i mirë, dhe mendoj se në këtë rast klubet në Kosovë organizimin e kanë të mirë. Përderisa po përfaqësohen në kampionatet në kupat europiane. Me këtë gjenerat, anësi me këtë gjenerat Kosovës që janë tashmë të rinj shumica, a mendon se do ketë një perspektivë më të mirë Kosova në kampionatet e ardhshme, qoftë europian, National League apo edhe mas 4 vite? Sigurisht. Kjo është një piknisje, le të themi, ky rezultati, ky kualifikim në play-offin e Kupës Botës, tani vjen kjo Kupa Europës, domethënë kualifikimi për Europianin, kështu që është mundësi e mirë, se Europiani ka
dy skuadra që shkojnë direkt dhe një bën play-off, kështu që është një mundësi mjaft e mirë për Kosovën të arrijë atë përfaqësimin europian e ardhshëm. Kështu që çdo gjë është në rritje dhe mos harro futbollista Kosova prodhon si kampionati venda, si emigrantët që jetojnë në vende ndryshme në Evropë, kështu që që sjellin një disiplinë tjetër, le të themi, ose një kulturë tjetër në një skuadër futbolli. Po në fakt kjo është e vërtet, po unë pa dashur me hy me emra konkret, sepse unë mendoj dhe kam besimin dhe vlerën ndaj jush që jeni një nga personat e ftoftë që mund gjykoni dhe keni përveç aspektit profesional jeni dhe ftoftë në gjykim. Si vlerësoni futbollist të Kosovës, disa mund t'i rendisim, ju e përmendet pak Rahmanin, një mbrojtës shumë i rëndësishëm për kombëtaren e përfaqësuesen e Kosovës, i cili fatkeqësisht për shkak dëmtimit nuk lojdi, por Muriqin në Spanjë, i cili po shkëlqen. Po ka individ shumë mirë, kemi Hasanin, kemi Musliajin. Ka shumë lojtarë, shumë individ që si temi kanë atë kostumin e një lojtari që ta përfaqësojë skuadrën sa më mirë. Këto këto emra që i the ti, plus do dalin dhe emra të tjerë, është një skuadër e kompletuar, le të themi, në nivelin e futbollistëve, kualitetit, sa ajo ka të bëjë shumë që kualiteti i lojtarëve. Për shembull, unë po e shih atë mbrojtësin e majt, se unë e shoh mbrojtësin e majt gjithmonë nga që ka mbledhur vetë në pozicion. Është një lojtar shumë i mirë. E bllokoi pothuajse atë lojtarin si ka emrin se nuk më kujtohet ai i Realit që lun ke Real Madrid. Arda Güler, domethënë problemet më dhaja dhe i erdhe nga krahu tjetër që është ai Yildiz i Juventusit. Po deportimet ai është një djalë i ri, ky mbrojtës i majt. Ky mbrojtës i majt është një djalë i ri pa llafe, kokën ul me punë, ashtu pa, si thon, pa shumë kështu, por punëtor që punon për skuadrën edhe që është për kualitetin fushë, ka shumë lojtarë talentuar. Në fakt vërtet është që Kosova ka disa të rinj të cilët po shkëlqejnë edhe në ekipet e tyre ku janë. Edhe uroj që ky grup, po themi, ose kjo dëshirë për të luftuar për fanellën të vazhdoj. Por nuk e di, qa mendon për trajnerin Foda, a duhet vazhdoj me Dardanët apo mendon se dhe mbylli ciklin me këtë rast? Unë besoj se sepse ky është ai trajneri që po them, unë kam dhënë më parë Kosovën, po vitin e fundit ka qenë ky trajner. Dhe mendoj se Kosova ka luajtur një futboll shkëlqyeshëm, shumë të bukur. Kështu që ky mendoj se duhet të jetë shansi që të vazhdoj. Ka krijuar një po ta shohësh se janë ca detaje që ne i shohim më mirë. Zhegrova luan 20 minutë, luajti 20 minuta atje për shembull, ose Rashica, edhe i futen fush, japin më të mirën dhe nuk, si më thonë, një lojtar si Zhegrova, që është lojtar i Juventusit, mund edhe të jetë kundër atij vendimit trajnerit, po aty e shoh që secili e din se ku e ka vendin, tek skuadra. Secili lojtar e din ku e ka vendin. Domethënë i ka vu ky trajneri ato piketat në skuadër, edhe unë shoh nuk shoh dikush që do vijë dhe do ta bëjë më mirë se ky, më mirë se kaq s'ka. Kjo është ajo, në një skuadër futbolli kërkohet stabiliteti edhe ajo vazhdimësia dhe ja ku e ke. Ja, në fakt është e vërtet që Foda ka krijuar, përveç kësaj ka vurë disiplinë, ku përmend edhe Zhegrovën. Imagjinoni lunë të Juventusit dhe prapë lënë në stol dhe e fut në pjesën e dytë. Pra ka krijuar një farë personaliteti dhe brenda klubit dhe brenda ekipit në kombëtarin në përfaqësuesen e Kosovës. Po nuk besoj se ky trajner, ky Foda është një kështu, le të themi, autoritar, është po komunikimi dhe ajo takti se si bën gjonat është për të admiruar. Nuk besoj se është një trajner i shkollës vjetër, le të themi, që ka disiplinë, kështu 1 2 3 duhet bëj dhe u kry. Dhe është një trajner që është i komunikueshëm dhe kjo është ajo e rëndësishme.
Po që edhe vetë futbollisti ta kuptoj atë arsyen se për cilën e jep. Kjo është e vërtetë në fakt. Po para se të kalojmë këtë pjesa e kombëtarës shqiptare, ansi, a mund të më veçosh dikën nga futbollistët e Kosovës që mendon që kanë një farë perspektivë ose që e vlerëson ndoshta më shumë? Ti fole pak për krahun e majt, por në total kë mund të veçosh disa nga ato që mund të thuash që po këta janë një ardhmje e mirë e kombëtarës së Dardanëve? Është Aslani, Muriqi do jetë se është një shtyllë kryesore e skuadrës, edhe Ramani, po edhe ai mbrojtësi, nuk kujtohet emri që dje, po edhe ai mbrojtësi që zëvendësoi bën një ndeshje mjaft mirë. Për shembull dje. Ai mbrojtësi që e zëvendësoi, portieri është pikë kryesore, po. Mbrojtësi djathtë është lojtar shumë i mes fusha është, po them, reparti më i fortë i skuadrës. Edhe kështu. Të drejtën, nga disa momente kur luanin me topa të shkurtër, më dukej si në një ekip nga Spanja, në fakt, nga ato topat e shkurt kur pasonin te njëri tjetri, shumë konfident me topin, në fakt. Unë i kam pa ndeshjet edhe unë vetëm për ndeshjen dje që luajtën kundër ekipit turk, vetëm thoja shpresoj të luajë siç ka luajtur ndeshjet e kaluara. Vetëm po luajti ashtu, besoj do jetë mirë. Edhe pati disa momente kështu presioni se këto ndeshje ne si më mësuam me këto ndeshje presioni edhe ky presioni bën dalësh nga vetvetja nga i herë edhe sidomos ato 20 minutat e fundit pak u çoroditën duket, nuk po ndiqnin lirë që kishin kërkuar. Nuk shkoi siç po kërkonin që ta thoshin të jepnin golin, por nuk kishte eksperjenca besoj Andis. Është eksperienca si ta kontrollosh atë, po në përgjithësi ishte ajo që kam pa gjatë gjithë kualifikimeve. Diferenca ishte vetëm ai goli që u shënu. Po e vërtetë është. Ansi ti kthehem pak kombëtarës, ti ke dhënë mundë sakrificë për atë fanell që duke qenë që ka mundësi të falenderoj në fakt që na keni dhuruar emocione pafund. Dhe vazhdoni, po themi edhe tani jepni një kontribut madh me fëmijët shqiptar apo jo vetëm në New York. Pa mund të mundash një kujtim në lidhje me ato se çfarë ndodhi në Beograd para se të vazhdojmë me kombëtarën e Shqipërisë, sepse realisht nga biseda që kam pas me ca kolegë të mi më thanë që në momentin kur gjuaje korneret, tifozët të gjuanin me shishe, me gur e gjëra të tilla dhe ti thoje, unë jam mësuese, në Laç kam luajtur. Ishte një situatë pak e vështirë me të drejtën, tani kur ka kalu kohë edhe ashtu është më ndryshe, po aty në moment ishte një moment se themi që mund të kishte shkuar edhe më keq ajo ndeshje, po shoqërizoi nuk shkoi. Pastaj gjërat e tjera keni pa pamjet, le të themi, keni pa nga televizori se si kanë qenë, edhe nuk besoj se na ka intimiduar njëri. Ne shkum për të luajtur futboll, nuk shkum për gjë tjetër, po nëse do notë edhe në gjë tjetër ishim gati. Siç u pa. Ja, vërtet në fakt juve luftuat në stadium dhe ajo ishte që na bën krenar të gjithë, po është një pjesë një historisë që do mbetet tashmë e kombëtarës shqiptare në fakt. Se mos edhe pastaj rikthimi i Borxhit në një farë mënyrë, mundja mes Beogradit nga kombëtarja 1-0 që mundi Serbin, po themi që është edhe një farë ndjesie tjetër. Unë të jemi sinqert kur fitoi Shqipëria përballë Serbisë, thash edhe po su kualifikuar në botror, por ne jemi okay se fitojnë kundër Serbisë të paktën, sepse gjithmonë luanin me atë idenë që e fituan tavolinë ndeshjen, nuk ishin për ta merituar etj. Ndërkohë se në Shqipëri u bën një lojë shumë e mirë që mbetën barazim, po ajo fitoria në Serbi besoj do jetë në historinë e kombëtarës shqiptare. Po sigurisht që shiko, Jugoslavia ose le të themi kjo Serbia gjithmonë ka pas ekipet mira, sidomos në futboll, është përfaqësuar historikisht me skuadra në Evropë, edhe skuadra Serbisë ka luajtur shumë europiane ose kupa botërore, si thonë, ne jemi në rritje, le të themi, edhe duket nga rezultatet. Kjo është ajo gjoja e mirë. Domethënë, duhet të jemi realist nga një anë, që i kanë shkollat edhe i kanë pas shkollat e futbollit të mira,
por ne si futboll, edhe pse për ato që kemi kalu, domethënë për problemet politike ose këtë gjë, domethënë këto vitet e fundit ose këto 15 vitet e fundit kemi bërë progres mjaft mirë, kështu që të vazhdojmë kështu, kjo është ajo, se progresi nuk na lën. Kjo është ajo, nuk duhet ta bëjmë atë garën me tjerë, do ta bëjmë garën me veten. Domethënë, nëse jemi më mirë se vitin që shkoi, është më mirë. Vitin tjetër, nëse jemi më mirë, është më mirë për futbollin përgjithësi. Po në fakt. So, kjo është ajo gjëja kryesore. Ja, e vërtetë në fakt, po për të kthyer te kombëtarja shqiptare, tani pak muaj më parë u rizgjodh Duka përsëri në krye të federatës. A ka bërë një menaxhim të mirë, a mos do ishte mjaft? Sepse e di pse ta bëj këtë pyetje Anisi, duke qenë që jeton në Shtetet e Bashkuara, je më pak emocional nga ato të cilët jetojnë në Shqipëri. Po, i shoh gjërat më ftohtë, kur jam këtu. Edhe do të thoja që unë kam luajtur edhe me 21 vjeçarët e kombëtarës. Po. Se më thonë i kanë bërë këto moshat. So, Federata Shqiptare ka qenë shumë e pa organizuar më parë. Domthonë, po themi kanë qenë 5 punëtor kishte. Pastaj ishin trajnerët e ekipeve përkatëse, çdo skuadër kishte një trajner, një doktor ishte për gjithë ekipet. Nuk ka pas trajner dytë, se normalisht ka pas buxhete kështu. Organizimi ka qenë jo nivelin e duhur, po me kalimin e kohës organizimi ndryshoi dhe po themi këto 15 vjet e fundit ose 14 vjet e fundit ka qenë organizimi ka qenë mjaft i mirë. Tani Federata Shqiptare ka rreth 300 ose 400 njerëz në domethënë jo teknik, po vetëm nga që merren me këto me organizimin e evenimenteve. Tani e mira s'ka fund, këto është unë më them që jemi në rrugën e dur, kjo është ajo. Siç i shef edhe organizimet e skuadrave të moshave, të femrave, ka shumë skuadra, nuk është si më parë. Dhe skuadra 21 vjeçare, nxjerr lojtarë, skuadra kombëtare, kualifikohet 2 herë në Europian plus në play-off. Po jo vetëm ajo, po shumë gjëra që janë brenda, teknike dhe jo teknike, për momentin funksionojnë mjaft mirë tek Federata Shqiptare. Dhe unë mendoj se këtu ka meritën edhe presidenti i federatës, po edhe stafi që ka afër. Ke për shembull sponsor teknik që ne kur unë luaja me 20 vjeçarët ose me këto trit më para, Federata i blente uniformat. Tani ato sponsorat teknik të japin uniformën, të japin edhe reklam. Edhe reklamën, të japin, ka shumë, si më thon, faktorë që po kjo ka qenë graduale. Ka qenë diçka graduale. Veta për të cilat është vazhdon të jetë i vetmi, por ka arrit suksese në, po thoni që në kuadrët federatës. Por nuk është i vetmi, sepse aty ta thash dhe janë 300 punëtorë që punojnë, domethënë që merren me organizime çdo gjë, kështu që ajo skuadra, se është edhe skuadra që ti zgjedh, ajo është kryesore, kupton? Kështu që ajo çon përpara atë objektivin ose e themi atë objektivin. Mirë. Ansi, po si mendon, apo bëhet padrejtësi për tifozët kuqezit të cilët kanë bojkotuar ndeshjen për disa ndeshje tashmë për shkak të këtyre problemeve me biletave? Unë jam shumë afër kësaj se çfarë kërkesash kanë tifozët kuqezisë. Me sa di unë kanë kërku thjesht ndarjen e disa biletave specifike për grup tifozët e ndryshme, të cilat federata tashmë nuk po i toja vetëm diçka që në këto ndeshje, sidomos ndeshje me Serbinë, kur luhet, do të jemi pak kujdesshëm, se ajo është ndeshja që të gjithë UEFA e monitoron ose kjo FIFA e monitoron, dhe ato ndeshje ne duhet jemi të kujdesshëm, dhe mendoj se ndeshjen e fundit kemi tregu vlera, Ashtu si edhe u pritëm nga
përfaqësuesja përkatëse kur luajtëm atje. Tifozët duhet mbështesin skuadrën. Kjo është ajo futbollistat, e kupton? Tifozat nuk shkojnë në stadium për të mbështetur federatën. Do të shkojnë të mbështesin futbollistët dhe të bëhen palë me futbollistët, dhe jo të bëhen bumerang, kundër futbollistëve, se ka raste që dhe e kemi vujt, që bëhen edhe bumerang ose po të shohësh edhe shtete tjera e kanë vujt dënime pa mas. Nuk duhet shkojmë me aty, ne duhet shkojmë në stadium dhe të mbështesim lojtarët kaq. Kjo është ajo bëjmë ato koreografitë e bukura që bëjmë, dhe t'japim atë mesazhin ton, mesazhin që sporti ose futbolli në këtë rast e përçon edhe me zot lart në skenën botërore. Andi t'i kthehemi pak kombëtarës tashmë, si ishte ndeshja me Poloninë dhe pse humbëm sipas teje? Me një gjykim të ftoftë nga ajo se çfarë pa nga ekrani. Ishte një ndeshje, me thënë drejtën, përveç pak asaj fillimit të ndeshjes, një ndeshje që filluam duke kontrollu mbas 15 minutash dhe kishim, si themi, atë vum ato piketat tona në fush, po edhe njerë, këto janë ndeshje që ne nuk kemi mësu t'i lujmë, kurse Polonia i lunë këto ndeshje çdo kualifikime. Janë kisha thënë e para që janë do ndeshje që ne si kemi në eksperiencë. Për shembull, po të kishim më shumë ndeshje nëpër europiane, nëpër kampionat botërore, do ishte më ndryshe, se mund të kontrollojmë nga ana emocionale, nga ana e eksperiencës. Edhe këto janë ato ndeshje që edhe pse luan bukur, siç luajti Kosova, dhe luajti shumë bukur, por në fund fare këto skuadrat me eksperiencë që kanë kohë që janë atje të e marrin ndeshjen, dhe njësoj është dhe rasti i Shqipërisë me Poloninë. Se nuk besoj se Polonia për momentin është skuadër më e mirë se Shqipëria, por ja që fusha da atë rezultat që ishte në favor. Nuk kishte në ndeshje, kush e di, dy raste kishin dhe të dyja të dhanë gol. Kjo është ajo pjesa e eksperiencës që e thoni, por mos ndoshta si kishin probleme dhe mungesën e minutave për disa futbollistë të rëndësishëm që trajneri beson gjithmonë. Nuk besoj se ndihet. Sepse është edhe ajo konfidenca që ke me topin kur luan, sepse të dalish, ai ndoshta është shumë emocionale edhe ajo përballja Bajramit me Portën apo e Shumica e lojtarëve, shumica e lojtarëve kjo skuadër janë lojtarë kryesorë për skuadrat që luajnë, kështu që i kanë ato minuta, trajneri zgjedh ato lojtarë që kanë minuta nëpër kamp. Nuk besoj se ai rasti që humbi Bajrami është sepse s'ka lujt. Është më shumë të eksperienca e konfidencës me topin, se në qoftë se luan dhe në një mënyrë krijon një farë vetbesimi dhe përballja përballë Portës, ai ndoshta këndvështrimi jonë është i kufizuar me këndvështrimin e tij kur vjen para Portës, por ajo që duket në ekran, duket që ishte një gjë që e lehtë shumë ndoshta. Për shembull, nuk ka lidhje se për shembull kampionati europian kishim një rast me një lojtar që duket se Gashi, ku luajti me Zvicrën që luajtën në kampionatin europian, minuta e fundit kishte Gashi dhe Gashi atë sezon kishte luajtur gjithë ndeshjet. Kështu që nuk ka lidhje kjo. Atë sezon kishte luajtur gjithë ndeshjet nga 90 minuta, jo si zëvendësues. Kështu që është një moment që ndodh çdo lojtari, mirë do ishte ta bëte gol, po nuk futbolli pra ne është kështu, e kupton? A mendon që do komentohesh edhe po bën gol, po do komentohesh edhe po s'bën gol, mos harro. Sidomos në rrjetet sociale. Po unë mendoj se kishte edhe probleme fizike në pjesën e dytë të ndeshjes, pak ishin se ne kemi diçka që kur humb dikush një rast çoj edhe në komplet çka ka ndërtu ai si lojtar, e kemi këtë gjë. Kur fitojmë fluturojmë në qiell, edhe kur humbim, ky është ekipi më i dobët, edhe fillojmë edhe
se mos të shajnë edhe lojtarët, ofendojnë lojtarët që s'është mirë. Mos harrojmë që Bajrami ka shënu disa gola të rëndë për skuadrën kombëtare. Edhe është në kohën e Silvinios më duket se ka më shumë gola, ka 7 gola. Tani i ndodh çdo lojtari. Edhe një herë, këto janë ndeshje që ne që këto skuadrat me eksperiencë si Polonia që edhe në ditën më të vështirë janë mësuar me kështu lloj ndeshjes dhe i marrin. Kjo është ajo se diferenca nuk janë të ndaja, po ato momentet e vogla bëjnë diferencën. Po në fakt kjo është e vërtetë, eksperienca ka të bëjë shumë në raste të tilla, sidomos eksperienca. Neve po rritemi, vazhdojmë rritemi akoma. Po a mendon që trajneri bëri zgjedhjet e duhura, sepse të jemi sinqert, në komentet e ndryshme në Shqipëri vazhdon debatohen Muçi, Mehmeti, edhe Mehmeti për shembull nuk u fut fare, Muçi u fut vetëm 8 minuta. A mos është ndoshta frika e Silvinies për të marrë iniciativë ndryshe apo vetëm fakti që i beson disa lojtarëve dhe vetëm ato? Silvino, unë kam parë shumë mirë që ndeshjet e fundit, po them po ka 10 ndeshjet e fundit ka krijuar një bosh ekipi edhe si thon me atë bosh ka ecur, nuk ka pas shumë kështu prurje të mëdha, kupton? Se kjo është kjo kualifikimi e dyta që merr pjesë dhe e ka krijuar atë boshin dhe me atë bosh ka filluar duke ecë. Tashi ish pranaj janë këto që të komentohet, mundet që do ishte më mirë sikur ta fuste Muçin, nuk e di. Nuk mund ta them. Po normalisht që në këto situata, sidomos kur skuadra është në disavantazh, trajneri duhet të jetë pak më le të themi më do të marrë sa hapa edhe të riskojë, e kupton? Të fusi më shumë le të themi lojtar të cilëtetit në fushën e lojës. Edhe unë dje për shembull po shisha të lojën edhe po mendoja ta fusi Zhegrovën tani pak më herët, si më thon, mbasi Turqit bën golin, po mendoja që tani është momenti të fusi ato lojtarët e shpejtë që janë në krah, Zhegrova, Rashica për shembull që është në krahun tjetër. Të marrin më shumë le të themi risk, e kupton, që sa i është momenti, po. Ja, në fakt Kosova sigur rrezikoi ato 15 minutat e fundit vendosi thua se gjithë. Ajo është kur jeni disa avantazh duhet marrësh një hap që të rrezikosh. Po, ajo është se tani se si do performonte Muçi nuk e dim, po mirë, fakti që ne nuk e parashikojmë dot se si do të dilte, po të paktën ti kishim dhënë ca minuta më shumë, ndoshta edhe pozicioni i këtij futbollistit të ri që erdhi në krah me sfush dhe sulm, ndërkohë që në atë pozitë mund të lutete me Mehmeti shumë më mirë, por nuk e di pse ndodhi kjo në fakt. Po komentohen shumë në Shqipëri. Po, tani ne sidomos kështu kur humbet një ndeshje me kombëtaren, ajo kanali, si thon, shkon diku. Po do gjesh fajtor. Edhe shkon këtu pse se futem Muçin. Po janë vendime që i përkasin trajnerit, dhe në fund fare trajneri merr ato përgjegjësitë. Në fakt me ty jam, sepse asnjë trajner nuk hyn në ndeshje për të humbur. Në fakt të gjithë duan që të kenë sukses. Por t'jemi si thua të drejtë, Silvino nuk ka qenë i suksesshëm, se na dërgoi në kampionatin evropian, gjithashtu edhe në play-off botërorit, por ka debate në mediat në Shqipëri që ndoshta thonë ja faturojnë më shumë meritën futbollistëve se sa trajnerit. Pasherë komentatorë thonë që Silvino nuk është që e lexon mirë ndeshjen, sidomos kur fillon koha e ndrrimeve që pak a shumë e përmende. Shiko. Debatet e medjave do merremi me debatet e medjave, besoj se do marrëm nesër këtë intervistën. Po unë kujtohet kur u kualifikuam për kampionatin evropian, për shembull, ky është heroi, ky na çoi, edhe në vitin për çesh se futbolli nuk është sport individual, është sport kolektiv. Kështu që ai që e njeh mirë këtë sport e din se cili janë faktorët e suksesit, gjëja kryesore është skuadra. Vetëm ajo. Edhe e thash më parë në fillim që ne kemi pas gjithmonë lojtarë të mirë. Po
u kualifikum kur kishim skuadër. Edhe ajo është kryesorja, domethënë nuk ka këtu ky boni më mirë, ky boni më keq. Gjithë bashkë krijojnë atë grupin, frymën që skuadra të ecin përpara dhe pastaj individi del kur skuadra është mirë. Individi ka ato ose kualiteti i lojtarëve del në fushë. E vërtetë është, po edhe me Ukrainën ishte një ndeshje zhgënjyese në fakt. Se erdhi edhe si ka mundësi që nuk vendos të rinë në fushë, që nuk ishin luajtur sepse dihet që kanë luajtur në Poloni dhe ishin të rënduar edhe psikologjikisht, pak a shumë futit të njëjtët persona. Mos ndoshta sa e vështirë është anë si të marrësh veten pas një ndeshje, po themi dramatike, se ti luaj vetë futboll. Ka ndiku besoj ajo ndeshja që humbja me Polonin, edhe besoj kur shkon këtu shumë ndeshje dhe merr si një ndeshje miqësore, por unë se kam pa ndeshjen e Fandredën. Dhe s'mund të jap në detaj teknik nga kjo ndeshje, kështu që po ndikon pak ajo ana morale, se normalisht këtu lufton për një objektiv, kjo është ndeshje miqësore, është komplet ndryshe. Aspekti psikologjik është i rëndësishëm fakt, po është themi drejtën ka pas ulje ngritet edhe vetë Silvinio, ndryshe në kualifikimin evropian, ndryshe në ligën e kombëve, ndryshe në kualifikuesen e botrorit. Pak a shumë ka shku në një kështu si performancë rritje ulje ngritjesh. Po, se kjo është europian u kualifikum dhe botror, mbas europianit erdhi botrori, këto janë ato dyja le themi. Botror dolën play-off që është arritje historike. Nuk kemi dalë asnjëherë në play-off si skuadra kombëtare, kështu që besoj që objektivat janë arritur. Pastaj para se të pyes, por ose në a mendon se Silvinio ka mbush ciklin, ka plotsu ciklin dhe a mendon që duhet të largohet apo duhet të vazhdojë të rrinë në fushë? Ta marroj këtë sentencën për këtë Nations League që është kjo për shembull, në Nations League lojtari përdor për uljet. Se ngritjet duken, po ulja është kjo. Nations League mund ta përdori edhe për të parë disa lojtarë që për shembull 3 që do t'i angazhojë dhe t'i shohë edhe ose ka një grup në 2006 në kampionatin evropian dhe do ta rifroskrojë me disa lojtarë për t'i përdorur në kampionatin botror dhe i fut në Nations League. So, ndoshta edhe ulja ka qenë për kësaj arsye. Që të formojë një grup edhe të zgjedh disa lojtarë. Po çfarë mendon te Silvinio? Ai ka mbush ciklin? Pasi mendoj se kemi lojtarë që mund të bëjnë më mirë se sa janë orientuar në fushë, a duhet të vazhdoj apo duhet të ndërpres kontratën? Për mu si trajner ka bo, sidomos dy eliminatorët e fundit ka bo mirë, si trajner. Tani normalisht ne kërkojmë më mirë. Skuadra kombëtare shqiptare, si që thamë më përpara, është në rritje dhe gjithmonë kërkojmë që rezultatet janë sa më të mira. Domethënë, përveç kësaj, tani është edhe një periudhë që kemi shumë lojtarë të mirë, që luajnë në Europë ose në klube të mira europiane dhe që luajnë. Kështu që nuk e di. Mendoj se aty afër mbarimit të ciklit me kombëtarë shqiptare. Po në fakt shumë edhe në media në Shqipëri kanë filluar e ngren këtë opsione që ka mbaruar, po themi, cikli Silvinio, është pak kjo si fjalë se Silvinio me thon drejtën tek skuadra kombëtare. Na tham që jemi drejt, t'i japim ato që i takon, na çojnë në kampionatin evropian, na çojnë në play-off që s'kishte ndodhur ndonjëherë. Edhe për këtë fakt prap e ka mbaruar ciklin. Po kjo ishte diçka e mirë për ne, po edhe për Silvinio se për shembull mbas këtyre dy, le të themi, gjërave historike që bëni me kombëtaren, Silvinio do ketë oferta edhe nga klubet mira. Patjetër. Tani është i afirmuar edhe i afirmuar mirë si trajner, domethënë. Kështu që kjo është ne themi mbylli ciklin, ne themi si po Silvinio tani mund shkojë, mund të trajneroj edhe skuadrat mira evropiane mbas këtyre dy, domethënë
ka qenë mirë për ne, ka qenë mirë edhe për Silvinion, Është arritur në aspektin profesional edhe. Edhe nëse mbyllet, kjo ai nuk do të harroj kurrë këtë eksperiencë me kombëtarin shqiptar, ashtu si ne nuk do harrojmë kur që kemi pas të trajnerë që na çojnë në Europian edhe na kualifikojnë na çojnë në play-offin e kampionatit botror. Ansi, para se të vazhdoj tjetrën, a mendon që sepse po shifja statistikat them drejtën mbrëm dhe rezultonte që kishin pas rreth 10 ose 12 trajnerë të huaj, a mendon se ka ardhur koha që të kthehemi me trajner shqiptar apo akoma vazhdon beson që i huaj mund të bëjmë më mirë? Po, shiko, trajnerët e huaj se s'du t'i paragjykoj trajnerë shqiptar, se kemi shumë trajnerë të mirë, trajnerët e huaj sjellin një disiplinë pune të ndryshe në Shqipëri, sidomos te skuadra kombëtare. Por pse jo, mundet edhe një trajner shqiptar. Kemi domethënë individ që vitet e fundit ose trajner që vitet e fundit kanë bërë mirë në aspektin, s'po flas në aspektin vetëm kampionat shqiptar, po edhe me klubet që janë kualifikuar në Europian, në këto kupat në klube, kështu që është një mundësi, pse jo. Unë kam pas trajnerë. A mendon si Agolli për ndonjë emër konkret? Historikisht, jo vetëm ato trajnerët që janë, po themi, nga Shqipëria, apo nga edhe ish futbollistë kombëtarët që kanë qenë pjesë kombëtare që janë trajnerë. Ka dhe ish futbollistë, po, që për shembull ke Hasim, për shembull, që u fliste shumë, ka individ, nuk është nuk është keq të kemi, është gjë e mirë që të kemi një trajner shqiptar, po edhe një herë se mos të trajnerët që kanë ardhur kohët e fundit nga aspekti disiplinës edhe si ndërtimit grupit frymës brenda skuadrës kanë bërë mirë këto trajnerët e huaj. Në fakt me ty jam, sepse por edhe ajo siç e tha edhe vetë më herët, kemi edhe lojtarë shumë të mirë tashmë. Dhe kjo është në një farë mënyrë edhe merite futbollistëve që po japin sakrificë çdo gjë. Po nuk e di, a doja në një vlerësim për titullarët e kombëtarës sot me emra për Starakoshën, Gjimshitin, Ajetin, Midaj, ndoshta ka një fjali, nuk e di si e mendon. Është edhe kombëtare ka kriju një bosh me lojtarë e miksuar me lojtarë me eksperiencë dhe disa lojtarë të ri mjaft talentuar, siç e përmend Strakosha, Gjimshiti, Hysaj, janë lojtarë që kanë vite aty të kjo skuadër. Ajeti, Ardiani, janë lojtarë që kanë kriju, si më thonë, kanë atë eksperiencën e duhur që ta menaxhojnë grupin e lojtarëve, plus pastaj kemi lojtarë me kualitet siç është Hoxha ose Bajrami, sa rrem edhe Bajrami, Sheu Aslani, Uzuni, kemi ose ai mbrojtësi Mal Mitaj, që është lojtar mjaft i mirë. Grup mjaft i mirë që mendoj që në të ardhmen do furnizohet edhe me individ të ri edhe me kualitet. Në fakt për mbrojtje nuk po të pyes se tash pak a shumë ti rolin tënd Mitajin e ke pak a shumë në krahun tënd, po për sulmin, themi drejtën jemi pak edhe për fat mirë, jemi edhe të mbi ngarkuar, Manaj, Bajrami, Broja, Manaj ka bëjë Hoxha, Daku. Manaj ka bëjë një sezon mjaft mirë me kombëtaren në këto kualifikime, mendoj se është edhe ai pjesë shumë e rëndësishme e projektit të ardhmes, kështu që kemi lojtarë, kemi goxha lojtarë në gjirin e skuadrës. Po të themi Shehu, një hyrje e këtij viti, e këtij sezoni që hyri me personalitetin e duhur dhe lojrat e treguan që nga ndeshja ndeshje ishte një lojtar në rritje. Po për Brojën, ke ndonjë koment sepse gjithmonë është komentuar Broja. Unë mendoj që ai nuk po e merr dot veten që nga dëmtimi që është bërë. Sigurisht ka të bëjë dëmtimi, ana psikologjike, si më thon, nuk është ai lojtar që ka qenë para dëmtimit, duket, është më i mbyllur tani se ai dëmtimi bën të veten.
Është edhe pak si shpresoj që friksuar. Nuk vrapon. Shpresoj që si thon të krijoj atë konfidencën ose vetbesimin e tij edhe se është një lojtar mjaft i rëndësishëm, është shumë i mirë, shumë i talentuar për skuadrën kombëtare. Nuk besoj se kemi lojtar me cilësitë e Brojës. Kështu që shpresoj që në të ardhmen ta gjej vetveten edhe të kontribuojë më mirë edhe me më shumë kohë në ndeshje. Ansi, do doja të pyesja edhe për kampionatin shqiptar pak. Çfarë mendon pasi them drejtën nga kolegët e mi gazetar sportiv në Shqipëri thonë që niveli sa më shumë po fillon e bie më shumë po themi. Cilat mendon se janë arsyet? Sepse kjo po ndodh për shkak se edhe federata tani po lejon më shumë me marr shtetas të huaj për të luajtur në kampionatin. Pra ndoshta mos është kjo. Nuk besoj që është ajo e preka pak më parë pse klubet në Kosovë kualifikohen për shembull. Menaxhimi është mjaft i rëndësishëm në një skuadër. Menaxhimi i klubeve. Dhe maj mend që Skënderbeu përveç atyre që i ndodhen atëherë, e menaxhoi skuadrën mjaft mirë. Edhe për 2 vjet, 3 vjet rresht u kualifikuan në grupet e Europa League. Skuadrat sepse krijoi atë stabilitetin në skuadër, krijoi një bosh mjaft mirë lojtarësh, po kjo ishte punë e drejtorit edhe trajnerit. Presidenti ishte vetëm aty si figurë, domethënë mbështesë skuadrën. Po ke shumë skuadra në Shqipëri që trajneri, ai presidenti don t'i bëjë çdo gjë, që s'është gjë e mirë. Drejtori ka disa hallka një skuadre që duhet të funksionojnë, dhe nëse ato nuk funksionojnë, skuadra nuk do funksionojë. A mos ndoshta ka problemin edhe te zinxhiri i moshave? Jo, ka lojtarë, se kemi lojtarë shumë, akademitë janë të mbushura me lojtarë. Nuk është se s'ka prodhim në Shqipëri. Problemi është menaxhimi, po tani këto lojtarët e ri nuk mund t'i futesh direkt sa 16-17, po që të krijosh një skuadër kompetitive dhe të përfaqësohesh në Kupën e Evropës, duhet të krijosh një bosh lojtarësh me eksperiencë, me kualitet. Do marrësh lojtar, do paguash lojtar nga jashtë që i thon ato që si bëjnë lojtarët e vendit, nuk t'i bëj ai. Domethënë ato lëvizjen në fushë ose ato gjëra në fushë, kështu që ka të bëjë shumë menaxhimi. Unë mendoj se kjo është pjesa kryesore e menaxhimit i klubeve, nëse klubet menaxhohen në mënyrë si themi profesionale, nuk besoj se do kemi më shumë skuadra që kualifikohen në Kupat e Evropës në të ardhmen. Shkëndia, për shembull, ka stabilitet. Nuk ndron shumë lojtar, trajneri nuk ndrohet. Po se ka përshtypje si që the edhe vet i ka të ndarë detyrat edhe brenda klubit. Janë ndarë detyrat. I bën presidenti gjitha. Në Shqipëri po themi tani, po ka qenë më parë, po edhe herë, ato klube që krijojnë stabilitet ato ecin. Vërtet është fakt. Po përpara, për shembull, para gjikonim Laçin, po Laçi krijoi një stabilitet në skuadër. Pavarësisht që një skuadër e vogël me buxhet vogël, kishte një vazhdimsi gjithkohë. Kishte një vazhdimsi, pse? Sepse funksionoi, e kupton, ajo struktura. Kurse shumica e klubeve për momentin nuk funksionojnë. Në shaf Tirana për shembull që ndron trajner çdo 3 muaj ose çdo 2 muaj. E bën skuadrën në momentin e fundit. Ka shumë gjëra që duhet pyesja për ekipin e zemrës tënde, Tirana Super League, si shpjegohet e curia dhe pasi po rrezikon, cilat mund të jenë zgjidhjet, sepse ka tifozë që thonë na kthehet ansia golli. Shpresoj që Tirana shpëtoj, mendoj duhet që Tirana të jetë pjesë e kësaj e kampionatit shqiptar ose Superligës futbollit elitar, le të themi kështu. Po sigurisht që ka punë edhe për të bërë më mirë si organizim. Besoj ato drejtuesit janë le të themi e din më mirë. Po
e shoh për shembull ndron trajner çdo 3 muaj ose 10 lojtar i hoqin janë në 10 orë, 10 tjerë i pruri, okay. Është një zgjidhje temporare ose për momentin, por nuk është një zgjidhje që ty t'japi stabilitet për disa vite. Pa gjatë. So kjo është ajo. Të vjen keq për situatën se ku ndodhet? Keq. Normalisht vjen keq për ato se Tirana ka shumë figura, kështu i themi ne, edhe që mbështesin e kanë mbështet skuadrën edhe në ditën më të vështira, edhe ka edhe një tifozëri mjaft mirë, mjaft zjarrt, shumë fanatike le themi si tifozëri, edhe po edhe më vjen keq edhe për presidentin sepse ka 20 vite në krye të skuadrës dhe me të drejtë ka harxhu dhe lek pare. Kështu është situata e mirë, kuptoj që është edhe një pjesë e kësaj menaxhimit. E marrësh. Andi para se të kalojmë tek pjesa jeta jote në Amerikë, a ke një peng të kampionatit për ndeshje që të ka ngel peng, po themi në kampionatin qoftë shqiptar ku ke luajt apo edhe jashtë, apo edhe një ndeshje që mund të krenohesh? Pengjes nuk kam, pengjes, nuk besoj se e lash futbollin me pengje, se luajta 22 vite në futbollin profesionist edhe nuk e kisha menuar ndonjëherë që do luaja shumë, po çu shkoj, kështu që kam plotësuar. Po të kisha mundësi, kisha bërë një herë njësoj, nuk ka pengje. Po ka momente gjatë karrierës, lojtari ka momente të mira, domethënë ose le të themi ndeshje që kujtohen gjithmonë, sigurisht që ka. A ke në një që mund ta kujtosh specifikisht që po themi të ka përveç? Janë disa, për shembull kjo e Beogradit, ose kualifikimi në Europian, ose fitoria parë në Europian, ose janë edhe ditë vështira kur del nga vështirësia më parë, ose Champions League, UEFA. Champions League ose nivel klubesh me kombëtaren, ka pas disa ndeshje që kemi kemi përfaqësuar skuadrën edhe pse nuk kemi kualifikuar, po kemi përfaqësuar në ato momente në ato vite jo të organizuar le të themi të skuadrës, se kemi përfaqësuar në mënyrë më të mirë. So ka disa ndeshje që një futbollist i kujton. Po patjetër në karrierë me edhe disa. Ansi, po t'i kthemi jetës në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pse vendosët të qëndroni në Shtetet Bashkuara të Amerikës? Unë jam e kisha vendosur, sidomos kur luaja në Azerbajxhan me Karabakun, nusja ime ose pashortja ime ka pasaportë amerikane dhe vendosëm që transferohemi në Amerikë mbasi unë të lej futbollin, kështu që kjo ishte arsyeja. Ndërkohë gjeta mora një ofertë në momentin e dur, mora një ofertë nga New York Cosmos. Ja, një New Jersey. Për të transferu këtu edhe kisha 10 vjet që luaj me Karabakun, do ishte viti i fundit, sipas muhabetit që kisha bërë me trajnerin, ai vit ishte viti i fundit 2019 dhe mbasi kjo ofertë erdhi, e pranova dhe u transferova në Amerikë për të jetuar, edhe për të luajtur ato vitet le të themi fundit, se isha gati 38 vjeç në ato gati 37 në atë vit kur jam transferuar te Cosmos. Po tashmë prej 6 vitesh keni ngritur së bashku me kolegën tuaj Bledi Bardhi një akademi futbolli në State Island, New Yorkut. Si ishin fillimet e kësaj akademie dhe nga erdhi kjo ideja, Ansi? Po e kam pas gjithmonë një ide për ndërtu një shkollë futbolli, edhe kur luaj futboll. E kisha një kështu, si thon, që do ta organizoj një shkollë futbolli. Edhe ishte moment kjo korona që ishte këtu në Amerikë, ishte moment s'kemi çfarë me bë, no. Covidi. Duhet me bë diçka. Edhe moment pesimizmi, po edhe thash ta fillojmë, pse mos ta filloj një akademi, edhe fillum në moment kur ka qenë korona, fillum akademin që nuk u lejonte tu bëj stërvitje as në përparqe as për sallat mbyllur, po e fillum edhe ashtu nisi. Në moment
në vitin e koronavirusit. Vitet në verë, në shtator ka qenë aty viti që ishte korona. Po si po funksionon tani? Keni shumë fëmijë? Po akademia mirë, ka punë, është punë në vazhdim, domethënë nuk mbaron puna me elementet ose me lojtarët e rinj. Janë rreth 400 fëmijë të regjistruar tek akademia nga mosha 3 deri në 19 vjeç, edhe është strukturuar, ka gjitha programet e mundshme që janë për fëmijë, edhe ka skuadra që luajnë nivele të mira. Akademia është pranuar që të luajë sezonin tjetër në MLS Next Academy Division që quhet, që është një nivel. Kjo është një arritje në fakt. Është një nivel i mirë për futbollin e trive në Amerikë, kështu që është shkallë me hapa të vegjël, po të sigurt, domethënë, po hecën. Ju e përmendat pak që keni grup mosha të ndryshme të fëmijëve. Po ku mundet dhe cilën zonë jeni të përqendruar në State Island, apo ku munden shqiptarët, qoftë të komunitetit tonë, që t'ju gjejnë apo t'ju kontaktojnë në ndonjë adresë, në një vend, si mund të gjejnë dhe të sjellin fëmijët tek akademia juaj? Akademia është e lokalizuar në Staten Island, është një nga 5 borët e New Yorkut. So aty kemi edhe terrenet që bëjmë stërvitje ose sallat kur është dimër. Akademia ka një website, ka një strukturë, kështu që çdo gjë përcillet ose lajmet e fundit përcillen përmes website-it, si për regjistrime, si për kontakt me kontakte ose pyetje, informacion për me njerëzit që punojnë në akademi. Domethënë në çdo person që mund të jetë interesuar përveç rrjeteve sociale, mund gjejnë edhe në webin tuaj që janë edhe rrjetet sociale, po. Si është adresa e webit që mund t'i orientojsh pak a shumë njerëzit? Është ab7futuresocceracademy.com. Okej. Ky emri e ke zgjedhur për shkak të numrit që ke mbajt? Ka të bëjë dhe ajo. Duket çik më kështu, si intriguese pak a shumë. Po ansi me çfarë metodologjie stërvisni këta fëmijë në fakt në akademia? Keni ndonjë specifike? Edhe njerëz se nuk e dëgjova. Çfarë metodologjie stërvisni këta fëmijë? Flas, çfarë i ofron akademia? Shiko, ka disa nivele të lojtarëve në akademi dhe çdo nivel ka nevojë për ato, le të themi, dozën e dur të stërvitjes. Sigurisht që e rëndësishme është që çdo skuadre ose çdo lojtari të mësosh gjërat e dura në futboll, por nuk është mirë që ta kontrollosh lojtarin, është mirë që lojtari të shprehë ato le të themi mendimet e veta në fushë, nuk ka nevojë që kjo është ajo ta kufizosh. Jo kryesore, po do të shpreh talentin, ose do ta nxjerrë vetë atë kreativitetin e tij në fushë, po normalisht që stërvitjet janë për të mësuar ato gjëra që janë kryesore. Sigurisht nga moshat e vogla, gjërat kryesore janë teknika me topin, ato bazat e teknikës deri në një moshë 14 deri në moshën 13-14, pastaj fillojnë gjëra të tjera që ka nevojë për në aspektin fizik edhe në aspektin taktik të lojës, po deri në moshën 14 vjeçare rëndësishme është që lojtarët mësojnë ato baza teknike edhe kenë hapësirë ose kenë liri nga trajnerët që të shprehin kreativitetin e tyre në fushë. Ansi akademia nuk është e theksuar vetëm tek komuniteti shqiptar, është dhe gjithë përfshirës. Jo, është një akademi e hapur për të gjithë. Po sigurisht që komuniteti shqiptar në Staten Island është mjaft i madh. Është një nga komunitetet më të mëdha në Amerikë dhe kemi shumë lojtarë shqiptar që janë mjaft talentuar, domethënë në akademi, si në moshat e vogla, si në lojtarët në moshë më të madhe. Pra pas kemi premisa që të shohim ndonjërin në kombëtaren e shqiptare. Po të shpresojmë që
që sa më shumë futbolli në rriti edhe në Amerikë, sigurisht që kampionati botror do ta ndihmoj mjaft shumë, po ne si popull e dum këtu, edhe pse emigrojmë jashtë vendit, e dum futbollin edhe mundohemi që djemt ose fëmijët tanë të shkojnë në atë rrugë, në rrugën e futbollit. Është një sport i bukur, është sport që t'jep emocione, edhe t'jep të lidh me shoqëri, t'jep eksperienca ndryshme, është një tip eksperience e jetës, ajo përballimi me situatat në futboll, kështu që e ndihmon çdo fëmijë për t'u rritur. Ansi, shumë faleminderit për të gjitha që ke bërë për kombëtarën, edhe për futbollin dhe shumë suksese. Faleminderit dhe juve, ishte kënaqësi ime. Pasi dëgjuam Ansi Agollin dhe komentet e tij për kombëtaren e jo vetëm, tani do lidhemi me kolegun gazetarin sportiv Sali Uniku, i cili prej vitësh është vendosur në Shtetet Bashkuara të Amerikës, njësoj si unë, por që vazhdon të ndjek me të njëjtën kërshëri aktivitetet sportive në Shqipëri, në veçanti kombëtaren shqiptare dhe përfaqësuese në Kosovës. Sali, faleminderit që pranuat të jeni pjesë e kësaj bisede për të vlerësuar performancën e kombëtarës dhe përfaqësueses së Kosovës. Kënaqësia është e ime, Amur. Faleminderit për ftesën, edhe shpresoj që çdo gjë të shkojë mirë, mbare mirë për ty. Faleminderit dhe gëzohem që po të shoh se u bë ca kohë në fakt që edhe ne dëgjohemi, po më pa nuk shifemi shumë. Po, ti e di jetën në Amerikë, është vrapo dhe vetëm vrapo. E vërtet është. Në fakt, unë me shumë dëshirë dhe faleminderit që pranove që doja të flisnim për ndeshjet. Besoj ti i ndoqe ndeshjet si do duk ndeshja e fundit mes Kosovës dhe Turqisë. Çfarë i mungoi Kosovës sipas këndvështrimit të Sali? Tani para se të filloj në analizën e ndeshjes, dua të them që atë që ka arritur Kosova, futbollistët e Kosovës, nuk e ka arritur për kaq vite politika, dhe jo më kot është një fjalë që artistët dhe sportistët janë ambasadorët më të mirë të një vendi. Do me thënë, ndeshja Kosovë-Turqi është parë nga gjithë bota, madje edhe këtu në Amerikë ka qenë live në ESPN, mos gaboj, dhe gjithë tani më përpara, nëse i pyesit më përpara se dini gjë nga bie Kosova, shumë pak veta njini, kurse tani e din se kush është Kosova. Fal atyre çunave, atyre djemve që na bën krenar dhe ishin shumë pranë historisë. Ja, kjo është vërtet. Për sa i përket ndeshjes, Kosova bëri mrekullin, bëri një super ndeshje në Slovaki, e përmbysi rezultatin nga 1-0, barazoi 2-1, 2-2 dhe pastaj 2-4, dhe na dha shpresë për një gjë më të madhe. Na dha shpresë duke ditur që duke parë që kombëtarja shqiptare, kombëtarja jon na fiku fare, na e fiku llampat. Dhe gjithë kishim shpresën e madhe se Kosova do të bënte mrekullinë edhe me Turqinë. Po mos harrojmë që nëse vlera e kombëtares turke krahasuar me vlerën e kombëtares shqiptare të Kosovës është gati 3 fish apo 4 fish më e madhe, dhe ato kanë super lojtarë. Kjo s'do të thotë, ajo që më pëlqeu te Kosova është që lojtarët e Kosovës luajtën me shpirt, dhanë gjithçka për të arritur histori. Dhe tek e fundit nuk është se do humnin gjë, sepse 90 minutat e fundit ato ishin përcaktuese, ishin vendimtare. Por ndonjëherë dhe fati nuk ishte me neve. Sidomos te gjuhetja e Fisnik Aslanit, që një super pritje e portierit turk bëri që ëndrat shuhe që aty. Po pjesa tjetër si të duk, mos ndoshta me Slovakin ishin më agresiv Kosova se sa me Turqinë, apo Turqia e kishte lexuar mirë ndeshjen e Kosovës dhe u mundua ti mbaj të izoluar, po themi ato hapësirat e pakta që mund të krijonin? Po, Flamur, për shkak të unë kam studiuar në Turqi dhe e di gjuhën dhe kam lexuar shpesh ditët para ndeshjes, kam lexuar shpesh gazeta turke dhe
Kam parë që ato e njihnin shumë mirë dhe i kishin marrë masat shumë mirë për lojtarët e Kosovës. Ishte një mesfush, ato kanë lojtarë që din të qarkullojnë topin, kanë një Çalhanoğlu shumë të mirë, kanë talentin Arda Güler që luan te Real Madridi dhe vlera e tij është gati 90 milion euro. Dhe përveç se din se ku ta çojnë topin, din të mbajnë atë presionin e ndeshjeve të mëdha. Kosova bëri gjithçka dhe trajneri Foda bëri gjithçka të paktën në minutat e fundit bëri gjithçka që ta arrinte të paktën ta çonte në barazim dhe ta shtynte për 30 minuta, kishte 30 minuta shtesë. Po siç thash më parë, ndonjëherë fati nuk është në anën e atij që kërkon më shumë. Ja, në fakt edhe unë mendoj që mungesa e eksperiencës bëri sidomos ato 10 minutat e fundit të 90 minutë që të ishin pak edhe të çakorduar në fakt, sepse po mundoheshin të gjithë që të shkonin dhe të jepnin gola, ndërkohë nuk po menaxhonin topin si duhet. Është ndoshta edhe mungesa e eksperiencës, po kjo nuk do të thotë që besoj ekipi i Kosovës do ketë shumë sukses në vitet në vazhdim. Patjetër, ato kanë disa lojtarë shumë të mirë. Nuk e di nëse Foda do të vazhdojë që ndrojë, me sa lexova këto ditë në mediat shqiptare dhe kosovare, ai ka kërkuar që të vazhdojë të jetë pjesë e stafit kombëtares kosovare. Tani ai ka bërë një goxha udhtim me kombëtarët kosovare dhe i njeh shumë mirë lojtarët dhe besoj nëse ato ja japin këtë mundësi, besoj se Kosova do të vazhdojë të rritet akoma më shumë. Fakt edhe unë këtë shpresë kam për shkak se edhe shoh shumicën e lojtarëve të rinj, të cilët janë rritë dhe edukuar edhe në akademi të ndryshme në Evropë, por ajo që është ndryshe nga Shqipëria, Foda ka marrë edhe lojtarë nga kampionati shqiptar, nga kampionati i Kosovës në fakt. Ndryshe siç ka bërë Silvinjo që mos themi me numratore të njerëz dorë, ndoshta nuk i gjejmë dot se sa lojtarë ka marrë në kombëtar. Në rastin e fundit, në ndeshjen e fundit kishte vetëm një mosgaboj Nasir Ali i Dinamos dhe Silvinjo ndryshe nga Foda, mendimi im, ndryshe nga Foda i kërkon që të marrë lojtarët që luajnë thojza se shumica e lojtarëve që janë në kombëtarin shqiptar nuk marrin minuta, nuk kanë minutat e duhura në këmbë, në skuadra që luajnë në kampionate që ato aktivizohen. Por ai ka më shumë shpresa tek ato që janë jashtë sa tek ato që janë të kampionatit shqiptar. Ja, kjo është e vërtetë fakt. Dhe ti kthehemi kombëtarës, Sali, tip ndeshjen mes Shqipërisë dhe Polonisë besoj ndoqe. Si të duk e gjitha ajo se çfarë ndodhi në fakt. Mul në këndvështrimin tim, aty gabimet ishin njëra pas tjetrës, zinxhir dhe kur shkëputet një hallkë zinxhir bie gjithaj. Ke parasysh? Ekipi. Gabimet kryesore me sa vura re unë ishin ato të Silvinjos, që në formacionin që nxori në fushë që nga minuta e parë. Bajrami kishte ca probleme në formacion. Pastaj lojtarët nga ato që ne prisnim nuk dhanë atë çfarë duhej. Aslani për shembull nuk ishte ndoshta në ditën e tij më të mirë ose ishte i përgjumur, nuk e di. Edhe në rolin që e caktoi me sa e diun nuk është që në roli i tij tipik ai që rol të cilin e mbajti. Prandaj po them, nuk e di se çfarë ai ka komunikuar me djem të parandeshjes apo në pushim të ndeshjes dhe nuk e di se çfarë detyrash i ka caktuar. Por ajo që desha të them është që përveç Aslanit, Arber Hoxha përveç golit bëri shumë gabime, nuk na kishte mësuar, ai na kishte mësuar të shikonim një Arber Hoxha më aktiv në fushë, më sulmues, më kërkues, kurse në ndeshjen me Poloninë ai bëri disa gabime ose ndoshta nuk ishte ai në ditën e tij duhur. Ndoshta. Por ai që për mendimin tim ai që merr fajin kryesor mbi supe, sigurisht që është trajneri sepse në fundit janë zgjedhjet e tij ato që dalin në fushë. Ja, në fakt kjo është e vërtetë sepse në shumë komente të ndryshme që po ndjekim në media dhe sot, e kësaj dite që vazhdojnë në fakt, të gjithë po themin një farë mënyrë i vën fajin Silvinjos për faktin që
nuk është agresiv ose nuk di të lexojë ndeshjen gjatë zhvillimit të saj, dhe ndrrimët u akuzuan në një farë mënyrë që i bëri shumë e vonesë dhe jo ato se cilët duhej. Pra përveç këtyre evidentimeve, këtyre gabimeve që thoni bëri kombëtari, a duhet Silvinho të qëndrojë në këndvështrimin tënd apo duhet të largohet në fakt? A ka përmbyll ciklin me kombëtarën këto 3 vitet? Sepse të jemi të sinqert dhe të jemi drejt, ka arrit një objektiv, na kualifikoi në Europian, gjithashtu në play-off që ishte era e parë në historinë shqiptare. Problemi është që a është me meritë të Silvinhos apo me meritë e këmbëve të djemve. Një pjesë e caktuar e komentatorëve në Shqipëri thonë që kjo nuk është vetëm meritë e Silvinhos, por është meritë e djemve të cilët kanë luftuar dhe sakrifikuar në fushë. Bile në disa raste akuzojnë Silvinhon edhe, si thash edhe më herët, si njeriu që nuk di të lexojë ndeshjet dhe sidomos tek ndrrimet ka bërë gjithmonë me vonesë. Çfarë mendon Saliu Niku tani? Duke mos i hequr merita trajnerit Silvinho për atë çka na ka dhënë këto 3 vjet në arritëm e Europianin me të, erdhëm në play-off, në raundin e parë play-offit për Kupën e Botës dhe kjo ishte ajo e parë për kombëtarin ton. Por të mbështes atë çfarë thatë Juve për sa i përket Silvinhos. Ai të paktën në ndeshjen me Polonin, edhe në disa ndeshje tjera më parë, nuk arriti të lexojë siç duhet lojën dhe ndrimet i bëri shumë me vonesë. Mendoj që trajneri Silvinho e ka arritur maksimumin me kombëtaren ton dhe mendoj që duhet të vijë një trajner tjetër, t'i japi një dorë akoma më shumë, t'i shtoj një tull akoma më tepër asaj çfarë ka lënë Silvinho dhe trajnerët e mëparshëm. Po çfarë mendon Saliu, sepse ne në Shqipëri kur ishim, të gjithë diskutonin për trajnerët duhet jenë të huaj, duhet jenë shqiptar. A mendon që Shqipëria ka tashmë trajner për t'i dhënë drejtimin e kombëtarës? Apo akoma nuk jemi gati? Të them të drejtën, i vetmi trajner ose ndër të vetmi trajner që unë mendoj që mund ta marrë këtë detyrë dhe që ka arritur të mbajë mbi supa të presionin e ligave europiane është Ilir Daja. Pra, besoj që këtë nuk di ta them, por mendoj që duhet vazhdojmë ose po, është vërtet. Mund të sjellim është Besnik Hasi gjithashtu. Është Gjakovar, mos gaboj. Po përflitet edhe ai që është në Belgjik, më duket trajner tani vazhdon të jetë. Po, në Belgjik. Besnik Hasi mund të ishte një alternativë shumë e mirë, sepse ai e di mentalitetin e shqiptarit, ka luajtur me atë fanel, di se çfarë jepet për atë fanel dhe di se çfarë kërkohet nga lojtarët për të arritur maksimumin me atë fanel. Në një farë mënyrë më shumë voton tek pjesa që duhet të jetë trajner shqiptar apo edhe i huaj? Sepse në fakt edhe në Shqipëri janë të ndarë akoma. Disa thonë që duhet të jenë i huaj për shkak të disiplinës, të rregullave, dikush thotë që për shkak të ndërhyrjeve, dikush thotë që ne nuk jemi gati, po unë jam dakord me ju për faktin, sidomos për Besnik Hasin, edhe me Ilir Dajën, por nuk e di. Tani, të them që ka ardhur koha që t'jetë një shqiptar ka ardhur. Dhe mendoj që lojtarët që kemi aktualisht në kombëtarën shqiptare, gjithë pothuajse pjesa më e madhe e tyre aktivizohen në kampionatet e huaja. Dhe ato e dinë se çfarë roli ka trajneri. Pra nuk do të ketë disiplinë edhe nëse do të ketë një trajner shqiptar dhe nëse ai do jetë Besnik Hasi apo Ilir Daja, ato besoj se do të krijojnë atë frymën e dur, frymën e mirë për ta çuar kombëtarën më përpara. Sali, çfarë mendon për Brojën në fakt? Edhe pse është bëhet debat shpesh në Shqipëri, nuk jepet minutat e duhura, nuk ka minutat e duhura në ekipin ku luan, nuk duhet futur në ndeshje, nuk vrapon shumë. Çfarë mendon për sepse normalisht për stilin dhe për ato se çfarë përfaqëson si futbollist, absolutisht ne ndoshta nuk kemi pas në nivele të tilla, por a është i gatshëm Broja tashmë me kontribun kombëtare me ato lojë se çfarë ka dhënë deri tani? Gjo Flamur, Broja nuk po arrin që të futet informacion tek skuadra që ai luan. Dhe kjo e dëmton atë dhe na dëmton neve sepse nuk kemi një lojtar sulmues në rangun e atij që të jetë gjatë gjithë kohës pjesë e formacionit që nga minuta e parë. Por që Broja është
ka talent, ai e ka treguar këtë dhe tregoi edhe në ndeshjen e fundit me Polonin. Para aq minuta sa i dhan, krijoi 2 raste të paktën që ishin goxha të mira për neve dhe mund na jepnin mundësinë që të shënonim. Broja ka talent, por Broja ka atë fatkeqësisht është son dëmtime apo ka një dëmtim që vazhdon dhe mban atë të tërhequr, e mban atë në stol, e mban atë jashtë fushave për ca kohë, për kohë gjatë, dhe kjo nuk e ndihmon atë që të jetë pjesë e formacionit bazë në kampionatin ku luan, dhe ajo të na japi akoma një dorë më të madhe neve si kombëtarë. Po kë mund të veçon Saliu Niku nga futbollistë 11-vjeçës kombëtarës apo këto eliminatorët e fundit që kanë qenë, sepse të jemi sinqert, shumë debat bëhet për Muçin, pse nuk aktivizohet më shpejt ose Mehmetin. Po çfarë mendon Saliu Niku për një pjesë të futbollistëve? A e meritojnë që të jenë apo jo? Çfarë vlerësime mund të kesh? Kë mund vlerësosh më mirë nga gjithë këto? Nga formacioni që kemi parë deri tani, 2 lojtarët më të mirë, më në formë për momentin janë Muçi edhe Mehmeti. Muçi është një nga lojtarët më të mirë të Trabzonsporit, edhe ato thash duke përfituar nga Turqishtja, lexoj lajme dhe Muçi tani skuadra ku ai të Trabzonsporit kërkon që të derdhë në arkën e Beshiktaşit gati 12 apo 13 milionë euro për ta bërë të tij. Muçi është i vetmi lojtar, Muçi dhe Mehmeti janë ndër të vetmit lojtarë që luajnë 90 minuta, kanë në këmbët e tyre 80 minuta lojë në një ndeshje. Dhe ky është gabimi kryesor në mendimin tim, në këndvështrimin tim, që Silvinho nuk ja dha atë mundësinë këtyre 2 djemve të jepte çik më kohë. Edhe biles madje po flisja me disa shok, me disa kolegë këtu dhe më thanë që edhe Mesit po t'i japësh 5 minuta kohë në fund fare, edhe Mesi s'ka çfarë të bëjë. Domethënë, duhet kishte më shumë mundësi Muçi dhe Mehmeti, duhet ishte edhe më shumë mundësi atyre të dyve që të jepnin dhe ato një shtys më përpara, ose ta hiqnin mendjen e skuadrës ose ta zhvendosnin skuadrën tonë nga mbrojtja drejt sulmit. Po ka mund vlerësoj Saliu Niku tjetër nga ekipi, nga lista ekzistuese në fakt? Pilo, për aq minuta sa luajti, ishte lojtar i mirë. Mita është shumë i mirë. Strakosha është prej disa javësh, po luan shumë mirë atje në kampionatin grek, pavarësisht gabimit, se gabimi ishte zinxhir Strakosha, Hysaj, pavarësisht gabimit. Aslani nuk është i keq, por duhet dish ku ta vendosësh, duhet dish ta motivosh që ai të japi maksimumin në ndeshje. Sigurisht Yasir Hasani tani futbolli është e gjithi elektronik, kupton, dhe tani ja kanë kuptuar lojën dhe Yasir Hasanit. Me nga e majta, nga e djatha, futet shënon, gjuan, bën gol. Që nga fillimi eliminatorëve pas ndeshjeve të fillimit nuk e kemi parë më ato, sepse gjithë skuadrat, gjithë trajnerët, gjithë ato stafi skuadrave kundërshtare e vëzhgojnë, e shikojnë gjithçka, kupton. Po ai që do veçoja unë është Muçi Mehmeti për momentin, Strakosha, Mitaj, edhe Pilo ishte goxha mirë. Saliu Niku, faleminderit për kohën, edhe uroj të shihemi shpejt. Faleminderit juve. Miq, këtu i erdhi fundi edhe këtij episodi. Faleminderit Ansia Golli dhe kolegut Saliu Niku për kohën. Gjithashtu një falënderim të madh për të gjithë ju që keni bërë subscribe kanalit, keni shkruar e komentuar, e do lutesha ta bëni edhe në vazhdim. Episodët tashmë mund t'i gjeni edhe në Spotify, Apple Store dhe gjithë platformat e transmetimit. Ndërkohë mos harroni lexoni edhe lajmet e fundit nga Shqipëria, Kosova, Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe diaspora në mashqip.com dhe bëni follow e komentoni në rrjetet sociale. Deri në episodin e radhës, mirëmbëjtje dhe faleminderit.